Departamenti Amerikan i shtetit është shprehur i zhgënjur pas aksionit të djeshëm të policisë të Kosovës, ku mbyllën 6 njësi ilegale të bankës postare kursimore në veri të vendit. Sipas Dashit, ky aksion nuk ishte i koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe i përshkallëzon tensionet. I bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që t'i kthehet angazhimit konstruktiv në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, si rruga e duhur për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe të adresojë nevojat themelore të të gjithë qytetarëve të saj, duke përfshirë ato të minoritetit serb të ndikuara negativisht nga ndryshimet e fundit në rregulloren për monedhat. Teksa foli për aksionin e policisë në veri, Ministri i Financave Hekuran Murati tha se ka pasur dyshim të bazuar që atje janë zhvilluar aktivitete financiare në kundërshtim me ligjin. Murati komentoi edhe reagimin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Sa i përket reagimit, nuk jam në dieni për detajet. Megjithatë, çdo veprim është i bazuar mbi ligjshmërinë dhe shtrirjen e ligjshmërisë në çdo cep të vendit. Ministri teksa foli për dinarin serb, tha se qeveria e Kosovës ka ofruar disa propozime në Bruksel, por që pala serbe ka pasur synime të tjera. Kemi ofru konstruktivitet, disa propozime, pra të gjitha propozime të bëshme dhe të mundshme, por që me sa duket pala serbe nga Beogradi nuk kanë qenë të gatshëm sepse kanë pasur synime të tjera. Misioni i NATO-s në Kosovë, KFOR-i, ka thënë se është njoftuar pak para aksionit të policisë së Kosovës në veri. Në një njoftim për media, KFOR-i ka thënë se personeli i tij nuk ka qenë i përfshirë në aksion, duke theksuar se presin konsultime me kohë për çdo veprim të policisë së Kosovës apo të forcës së sigurisë së Kosovës që mund të ndikojë në sigurinë rajonale.